Gjykata e Tiranës ka lënë arrest shtëpi e 39-vjeçarin Egnatia Isufi, e cila braktisi foshnjën e porsalindur në bodrumin e një pallati në zonën e Ysberishtit. Ndonse foshnja e seksit mashkull u gjeti gjallë dhe u transportua për ndihmën mjekësore në maternitet, ai nuk mundi të mbijetojë me gjithë përpjekjet e mjekëve. Me kërkesë të avokatit mbrojtës 39-vjeçares do t'i kryhet ekspertiza psikologjike. E reja ka deklaruar në gjykatë se është detyruar të fshehë shtatzanin për shkak të opinionit public dhe familjarve, pasi nuk ishte e martuar.